Jemi këtu në komunën e Shtimës bashkë me Niko Qirin, kryetarin Dr. Qemal Aliun dhe me Ministrin e Shëndetësisë në detyrë Arben Viti për të vënë kurthemelin e qendrës kryesore të mjekësisë familjare, një zotim I yni dhe një pritje e nevojë e kahmotshme e qytetarëve të Shtimës. Do t'i ketë gjithsej rreth 3000 metra katror, qendra kryesore e mjekësisë familjare në Shtime, me qrast suterreni, përdhesja dhe kati parë, secila do t'jetë parafërsisht nga 1000 metra katror. Në suterren do t'jenë laboratorje dhe radiologjia, në përdhese do t'jetë trajtimi mjekësor, urgjenca, vaksinimi dhe imunizimi, ndërka që në katin e parë do t'jetë administrata dhe stomatologjia. Kostoja e gjithëmbarshme është afër 2.4 milion euro, ndërka që punimet do të realizohen për brenda një periudhe prej 30 muajsh apo 2 vite e gjysmë, që I bie se në fund të vitit 2027 ne do ta përurojmë objektin e ndërtuar të qendrës kryesore të mjekësisë familjare këtu në Shtime. Do të rriten bimet, por gjithashtu do të ngritet si cilësia edhe efikasiteti, me qenë se kushtet do të jenë moderne e po ashtu edhe të sigurta. Unë falenderoj shumë mjekët, infermierët, punëtorët shëndetësor, të cilët kanë dhënë aq shumë për mjekësinë e shëndetësinë, jo vetëm në Shtime, që janë bashkë këtu me neve edhe ata që nuk janë bashkë këtu me neve, sepse ky është një kontribut dhe sukses I përbashkët e I përgjithshëm. Faleminderit shumë e gëzofshit. Unë jam mëse I lumtur sot bashkë me krejt kolegët e me që dikur kemi punu bashkë në që këmë thënë e Shtimes, me profesorët e nderuar, me mjekët e nderuar të komunës Shtimes, me infermierët, me gjithë punëtorët që kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm jetësor. Dhe sot kemi dalë bashkarisht me inauguru, domthonë kurthemelin, po edhe me u gëzu këtij fakti sepse ashtu siç jemi zotu, Shtimja shumë shpejt do të ketë mjekësinë primare model ndoshta për gjithë Kosovën me një infrastrukturë moderne, po edhe me pajisje, sepse me mjekë e me infermier ne vetëm kemi qenë model kryeministër, edhe pse jemi qytet I vogël. Ne si Ministria e Shëndetësisë përveç në infrastrukturën spitalore, po vazhdojmë me investime të shumta edhe në nivelin primar, sepse